Çarja e një tubi gazi në një karburant në Shkoz ka vënë në rrezik jetën e 10 banorëve të cilët janë evakuar nga forcat zjarfikse. Gjarja u shënua paraditën e kësaj të shtunë rreth orës 11:35 në rrugën Sadik Petrela, ku fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Shefi i komisariatit nr. 4 në kryeqytet Luan Hyseni dha më tepër detaje mbi ngjarjen. Menjëherë, domethënë janë evakuar banorët, është lajmëruar zjarfiksja e cila ka ardhur në kohë rekord në vendin e ngjarjes. Edhe ka bërë të mundur, domethënë, eliminimin e kësaj rrezikshmërie nga gazi. Nuk ka patur flak sepse zjarfiksja ka ardhur dhe gjatë gjithë kohës e ka mbajtur të neutralizuar situatën. Në vendngjarje ishte edhe Ahmet Sheu nga Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial, i cili u shpreh se ka nisur hetimet për kushtet teknike, dokumentacionin dhe distancën që ky karburant ka nga qendrat e banuara. Në zonat e banuara, stacionet e shitjes karburanta kërkojnë distanca dhe kushte teknike të përcaktuara sipas ligjit. Ai plotson ky. Tani janë të përcaktuara dhe në momentin që do shqyrtohet, do shikohen të gjitha procedurat dhe kushte teknike mbi zbatimin e saj. Do shqyrtohet mënyra se si ka funksionuar, kolaudimet, kontrole dhe të gjithë dokumentacionit tekniko-ligjor, e autoboti dhe i stacionit karburant. Për forcat zjarfikse, ngjarje të tilla janë të përsëritura. Në qoftë se nuk veprohet me ujë, po, por neve në e kemi shoqëruar me ujë në mënyrë polverizuese që quhet dhe gazi duke u lidhur me ujin bëhet i rënd dhe bie në tokë. Nuk e kemi lejuar që gazi të kapet. Të tjera të kësaj natyre në Tiranë ose në rrethina në lidhje me karburantin. Po, kemi pasur, ka ndodhur para 2 vjetësh në e njëjta situatë ke karburantin në kombinat. Dhe kemi vepruar me të njëjtën metodë pune dhe ka dalë me sukses. Pas evakuimit të banorve për çështje sigurie, rruga e urës së Shkozës qëndroi për disa ore bllokuar, ndërkohë që grupi hetimor vjon punën për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.